Vijat e bardha vijojnë të mbeten problem në qytetin e Pogradecit. Në rrugët kryesore të qytetit, ato janë të fshira duke krijuar probleme dhe konfuzion si të kalimtarët ashtu edhe të automjetet. Më problematike janë vijat thuajse inexistente pranë rrugës së spitalit, ku edhe disa herë në këtë vend ka pasur aksidente për këtë shkak. Qytetarët thonë se ndonse vijat janë të fshira, problem tjetër është edhe mungesa e tabelës për automjetet, të cilët nuk dinë si të veprojnë. Po të fshira, të fshira, apo? Mendon se janë problem? Këtu qas ka problem. Janë fshirë, po e dim ku janë. Vijat e bardha në qytet kanë pak kohë që janë kryer, por cilësia e dobët ka bërë që ato të dëmtohen.